Për shëndetje të dashur nxënës. Mësuesja sot ka përgatitur për ju një video në lëndën e gjuhës dhe tema mësimore është lulja që më pëlqen. Rubrika të shkruajmë. Në bazë të kësaj teme, ju duhet arrini të përshkruani tulipanin duke treguar karakteristikat kryesore të tij. Të plotësoni tekstin informues me fjalët e dhëna, të përgatitni një sketë për lulën e trëndafilit, të shkruani një tekst informues për trëndafilin, duke respektuar rregullat drejtshkrimore gjatë të shkruarit. Situata e të nxënit. Përshkruaj lulën tënde të preferuar. Metodologjia dhe veprimtaritë që do të ndjekim gjatë kësaj ore janë: veprimtaria e parë. Diskutim. Në bazë të kësaj veprimtarie, ne do të diskutonim për lulet tuaja të preferuara, duke patur parasysh formën, ngjyrën, madhësinë e petaleve, kërcellin, periudhën e lulëzimit, vendi ku jeton. Por gjithsesi, këto karakteristika të luleve ju do t'i paraqisni në punën që të bëni në shtëpi. Veprimtaria e dytë. Punohet ushtrimi 1, i cili ka karakter plotësues. Shikojeni paqen e librit dhe titulli Lulja që më pëlqen. Do të plotësohet teksti me fjalët e më poshtme. Fjalë ndihmëse: lartësia, 100, kupe, ngjyrash, qethe, të gjashta, të tulta, të lëmuara, të shndritshme, kërcel, tulipani, pranver, dëbor. Teksti i plotësuar mund të ishte ky: tulipani është lulja kombëtare e Hollandës. Ai është një bim spukuruese që çel në pranver, por mund të rritet edhe në dimër të ftohtë me dëbor. Lartësia e kësaj bime shkon nga 10 deri në 70 cm. Kjo lule ka mbi 100 varietete, në të cilat shfaqet edhe me një numër të konsiderueshëm ngjyrash. Këto ngjyra janë të forta dhe të shndritshme. Lulja e tulipanit është në formë kupe. Ka 3 petale dhe 3 nën petëla që janë pothuajse të njëjta. Të gjashta këto petale zakonisht kanë ngjyrë më të errët në afërsi të bazës. Petalet janë paksa të tulta dhe kanë formë të drejtë të zgjatur. Ato mund të jenë të shndritshme, por dhe të veshura me pushë. Ka gjethe të gjata në formë shpate. Përgjithsisht, në çdo pranverë, tulipani ka vetëm një lule të madhe. Përsëri në libër është paraqitur një tulipan. Biologët kanë zbuluar në afërsi të fshatit Suroj në Kukës një lloj tulipani që quhet Tulipa albanica. Është dy ngjyrësh, i kuq dhe i verdh. Shqipëria është i vetmi vend evropian që pranohet si vendlindja e kësaj luleje të bukur. Vazhdojmë me veprimtarinë e tretë, e cila ka të bëjë me ushtrimin 2. Shiko figurën, fotografinë e një luleje që e njeh shumë mirë, trëndafilit. Dhe unë kam paraqitur fotografinë e një trëndafili. Plotëso skedën e më poshtme. Emri, trëndafili, lloji, shkure zbukuruse, familja, shkureve, lartësia deri në 2 metra e lartë, kërcelli, i mbushur me gjemba të gjatë, qethet të vogla, aroma të këndshme, lulet të mëdha, fletë të fletë, të bukura të mbledhura. Ngjyrat shumë gjyrshe, zakonisht qel në pranverë dhe në verë, është lulja që udhërohet më shumë njerëzve.
Në ushtrimin 3. Shkruani një tekst informues për trëndafilin duke u mbështetur në modelin e mësipër dhe në skedën që plotësove. Gjithsesi, këtë ushtrim ne do ta kishim punuar në kushtet e klasës. Pra, juve ju mbetet që të bëni ushtrimin 4 në fletore dhe të shpije, ose në flet, ku do të keni të vizatuar dhe lulen të cilën ju e pëlqeni më shumë. Dhe të gjithë informacionin që tini për këtë lule, do të shkruani në flet. Do të ju ndihmoj për këtë edhe skeda e lules së trëndafilit. Pra, detyrë shtëpie do të punoni ushtrimin 4. Por, përveç ushtrimit 4, keni dhe një ushtrim përsëritës, detyrë përsëritëse, ku fjalën lule do ta përdorni në fjali, duke përdorur si emër, mbiemër, folje dhe do të jepni 3 ose 4 kuptime të ndryshme të fjalës lule. Në fund, në kushtet e shtëpisë, duke menduar që keni dhe letra materialet nevojshme për ta bërë një tulipan. Keni pra 2 video të shkurtra ku ju tregojnë se si mund ta bëni tulipani. Dhe në këtë foto mësuesja e ka punuar vetë me letra, mënyrën të cilën juve e dini pasi e kemi përdorur dhe në klasë, kam bërë një tulipan. Duke shpresuar që ta keni kuptuar këtë pjesë mësimore, uroj një ditë të këndshme, të mbarë, të bukur. Miru pafshim.